Me kemi në stinën e dimrit dhe kjo është një recept e vjetër për dorej që në kone e hershme dhe tashti. Unë do bëj një grosh, si që bënim dikur, grosh me pasërma me mish të thatë. Gjithmonë pasërmaja gjehet e mirë. Këtë lloj pasërmaje kam gjetë edhe unë. Ka po të kesh misira dhe vënde që i porositen të mamë, i gjenë. Ka marrë këtu 300 gram grosh, edhe do të ambush me ujë për t'i dhënë bashkë. Ja, ty gisht me ujë sipër. E mirë me kapak dhe e zi 10 minuta këta. 10 minuta sa filloj një kisht të bjerë ujë. Dhe me thënë 10 minutat e para do t'a lesh në një enë më të vogël, në një tenxhere më të vogël thjesht me ujë. Ose mund ta vesh edhe në tenxherën që do ta gatush, po gjithmonë kështu në këtë mënyrë e bëj. Ja dhe grosha, bë 10 minuta, ziu. Tash e kaloj. Do ta çoj në lavapian. Tash i vej tenxherën. E mbush me një kanë me ujë, rreth 2 kg ujë. Këtu jam një gjysëm, do shtoj edhe gjysëm kile. Bën 2 kg ujë. I hudh mrena një kokur qep, si që është. Qepa nuk duhet jetë shumë e fort. Dhe e pres, avash, këshu, jo që dhe në fund, po, si që bëhet 4 pjesë. Ja, si që është. Këtu ka marë mishin e thatë, ose pastërman. Ne tiron që ti themi pastërman, po, ka dhe që i thonë dhe mish të thatë. Ne të Tiranës me thonë të drejtë nuk e bëjmë. Unë kam pësu na vira që kam përmetare, është recetë e jugut dhe e viriut, po Tirana nuk e ka zanot me bë pastërman. Edhe i hu se i jep shumë shije dhe lezet mishi groshës. Ani mere me groshën, e shplaj në lavapian, ja ku e kam, është i hu mrena. Ka kishin procedura për të dhënë dhe pak lezet kësaj recete, unë do hedh edhe një karrot. Tashti e mbyll tenxherën. Procedurat e tjera do t'i bëj në vazhdim, masi të ketë pi ujin e parë. Tashti e lejmë avash të marri valje edhe të zihet. Gjithmonë grosha dihet që duhet pak zierja që tjeta fatgjante, do me thonë 2 orë ca. Se përpara i venim në përvorba dhe bëheshin shumë të mira. Edhe kjo lloj recete do pa kohë, ta bësh tamam që të kujtosh një kohë siç ka qenë origjina e kësaj recete. Duhet pas shumë kujdes me pastërman. Se në qovë se pastërmaja është shumë e kripur në vetvete, se atë krypa e mban, atë lloj mishi, ne duhet pa tjetër ta vuajmë 3-4 orë para, me ujë të ftohtë dhe kur të jetë grosha gati për ta vu, njëkohësisht do ta hedhësh të shpëlame shumë në ujë të ftohtë dhe hu dhe bashko mrena me groshën. Lëroj pak të nxerën që se dje të nxerja me presion për groshën shumë e mirë, o do pak kujdesë e si puna bombës kjo, të edhe në erë. Lëroj e një erë në zjarë, lëroj nga zjarë dhe veje më njarë, i që bura unë në pjesën tjetër, edhe sa ti dali pa kambullë. Zakonisht e përdore edhe qesmë, e pusë në lavapian, edhe del me njerë. Ke hodhën, ashtë i hedhe dhe pjesën për fundimtare, të ujit, të zidhe me këtë dhe është gati. Një orë e para dhe një orë i qarek e dyta, se do pak mëzëtësi, të ke mesme, mund të qoni. Edhe unë sot marri pak dhe ullë pak. Edhe groshën, është drejt fundit, mbaroj, tashti i hedh 10 minuta para, i hedh krypën, krypa është mbas dëshirës. Ka
kaq fillimisht. E hoqa karrotën. Tani e lej të zi 10 minuta me krypën. Nuk e mbuloj fare, se s'ka nevoj tashi. Ja hap krypën kështu. Ja dhe grosha, është gati, e zi, tashi marr dhe i hut t'lyni. Se gjithmonë grosha me mish do t'ly nuk do bëj. Ne, për ne, Shqiprinë e mesme nuk di, nuk flas në emër gjithë krahinave. Ndaj duhet jemi rezervume, tashi e lej të trejtë t'lyni këtu. Në që të marrë aromën e duhur. Ja dhe t'lyni, më tretë. Unë do të lejë dhe 2 minuta, që të marrë atë njërën e buku, bojari, që të ke tini e dhe era e mirë që ka. E fika të ashtë, se do shumë kujdes. Në ku është, do shumë në rikë. Të ashtë marrë dhe i hudhë. Unë do t'i hudhë. Spec të kuqë. Kur i hedh specin, i hedh dhe i qitë shumë. Ajo merë në gjurë të kejtë e specin. Andaj e hodha të shumë, ta shi. Mari ka loj pak në të nxere. Që është shumë në regu, u përvlu dhe me t'lyni. Dhe shqipë s'ka nevoj më të zjet, për mu procesi është i marum, është gati për drek. Ja dhe grosha është gati për drek, ka dalë shumë e mirë, ashtu si që më përqen mund, si që donim dikur. Ja dhe pastor Maja është e zime, duket nga syri vetë vetiu. Ka një aromë të mrekullueshme, bashkume dhe me gjalpin, është bërë e shkëlqyer. Provojni se do mbetni shumë të kënaqur. Na bëft mirë.